Përshëndetje të gjithëve. Receta e ditës së sotme do jetë tepër e thjeshtë, por dhe shumë e shpejtë. Për gati 10 minuta në këtë pjatë me makarona e kemi në tavolinë. Fillojmë nga puna. Kam vendosur në zjarr të zi paraprakisht ujë të bollshëm në një tenxhere. I shtojmë një lugë gjelle me krip dhe 500 gram me makarona. Janë këto makaronat guack, të cilat unë do t'i zjej për 10 minuta. Zakonisht makaronat zjehen aq sa shkruhet në paketim, varet nga marka. Asnjëherë nuk e mbyllim plotësisht kapakun e tenxheres. Ndërkohë që makaronat zjejnë, duke i përzier her pas here, do merremi me përgatitjen e salcës. Në një tigan do shtojmë 50 ml vaj ulliri dhe në vajin e ullirit do shtojmë 2 selpin me hudhër. Do t'i lëmë hudhrat në tikan deri në momentin sa të ndihet aroma e hudhrës dhe vaji të jetë aromatizuar. Por fare mirë mund t'i grini hudhrat dhe t'i lini bashkë me salcën. Megjithatë, unë sot hudhrat do t'i largoj nga salca. Tu kam salcë tomate, është receta e kësaj salce është postuar para disa ditve. Dhe nuk është vetëm tomate në salcë, largojmë hudrat dhe shtojmë 400 ml nga kjo salca. Është salcë me erza, është në përbërjen e saj ka tomate, ka speca, ka karota, ka borzilok, krip, piper, rigon. Është një salcë e kompletuar dhe unë e bëj engës për të përgatitur makaronat të shpejta. Shtojmë një gotë me qumësht, një gotë 250 ml shë, është qumësht i zakonshëm. 5-6 lukë gjelle me djath kashkaval, ose çdo lloj djathi tjetër që shkrin. Vazhdojmë t'i përzijmë. Për ta bërë salcën më të hollë dhe nëse i doni makaronat jo shumë të thata, atëre duhet i shtoni pak nga lëngu i makaronave. E regulojmë me krip, i grim piper të zi, dhe pa i shtuar salcës as një gjë tjetër, do të largojmë nga zjari pasi të ketë shkrir djathi plotësisht. Kemi kulluar makaronat, i rikësujem sërish në tenxhere, është momenti për ti bashkuar me salcën e nxehtë. Si e shikoni, ka bollshëm salcë. E pastrojmë salcën me një garush dhe makarona. Dhe makaronat në këtë moment janë gati për të shërbyer. Janë plot arome mirë, natyrisht dhe shumë shije. Shërbehen të ngrota. Nëse doni mund t'i shtoni sërish djath kaçkavall. Por unë do t'i shtoj vetëm disa gjethe borziloku, do t'i gridhe shumë pak piper të zi të bluar në moment të freskët, dhe pjata për më pak se 10 minuta e kemi në tavolin. Grim dhe piperit, dhe pjata është gati, është e shpejtë dhe shumë e shijshme. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Ju falenderoj që më ndiqni.